Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Ajo nuk është njoftuar si gjithë të tjerat, sepse çfarë nuk është bërë që të bënim të intervistë, jo se katër ngrëllik absolutisht, por që nuk e di, na kapi syri keq se mua më prit celulari, patëm një mos marrveshje për të marr vesh. Pastaj Xhensila me zi më hapi celularin, po do na shpjegosh një herë pse u vonove duke hap celularin Xhensila? E kisha vënë si lent. Ishe në gjumë? Jo, më se si jam gjumashe pak. Unë nuk dua t'i kthehem dhe njëherë pyetje që bëhen zakonisht për intervista dhe në portale, por për t'i vënë njëherë mirë ka pakun që nga lidhjet e Big Brother, që nga lajmet që po të kugullo Xhensila Pera, dhe më dhënë qëfar nuk shea aty, i dashuri biznesmen, Xhensila del topless, Xhensila tregon kush e mban me lek, Xhensila rikthehet me ishin, Xhensila ty të kanë dëmtuar gjithë këto tituj portalesh, ke pasur në një moment që e ndier keq, ke thënë ej, stop it. Tani, natyra ime është pak mos kokçarse, ndaj asaj që vjen pas një deklarate apo një fotoje, por që të them që nuk më kanë dëmtuar, është e pamundur, sepse njerëzit pa pasur material dhe pa pasur diçka për të thënë dhe përpiqen që të ndikojnë negativisht tek ty, sepse është ajo malicia që pse duhet të ecë ky apo kjo. Shumë personazhe të njohur përgjithsisht jashtë dhe pastaj është bërë trend në Shqipëri kanë folur së fundmi hapur fare që kanë përjetuar bullizëm, madje shumica prej tyre kanë dashur të vrasin dhe veten. Në jetën tënde ka pasur skenare të tilla për jetim bullizmi ose një ndjerë keq që ka kaluar në depresion? Pavarësisht se jam shenja e peshve dhe jemi shumë emotiv të ndjeshëm, deri në atë pikë nuk kam arritur asnjëherë. Okej, kam pasur periudhat e mia të mbylljes deri diku, distancimi social, të cilën mund ta kesh bërë një lloj karantinimi pa pasur virusin nëpër këmbë, por në impakt jashtë derës së shtëpisë jam përpjekur që të jem gjithmonë ajo goca e fortë që nuk do t'ja di për asnjë gjë, por thellë brenda vetes i përjeton disi, por jam përpjekur që ta mbaj veten nën kontroll dhe të përpiqem të jap të gjej forcën aty në skutat më të thella të vetes tima edhe të dal para, të ecë para pa marr parasysh asnjë gjë. Një gocë si ty është e pamundur ta ngacmoj. Dua të pyes pak marrëdhëniet me meshkujt e ekranit. Ka pasur raste xhensira që të kanë ngacmuar po hapur fare për një vend pune? Dikush është e bukura ime, të themi, ose që është kthyer në një gjë plus për mua, është që meshkujt e showbizit shqiptar e kanë shumë frikë nga unë, për të vetmin fakt që unë jam aq e sinqert, sa në qëfë se dikush të nëtonë që të më bëjt diçka, është e bindur që në një intervist unë do të them. Kështu që janë shumë të rezervuar, okej, kanë kaluar fjalë mas fjalë, jo në mënyrë direkte, po fjalë mas fjalë dua të dim ne si kanë qenë. Mas fjalë, për sa kohë janë fjalë mas fjalë, nuk ju kam dhënë as pak rëndësi. Një nga titujt e portaleve, nuk u futa ta klikoja se pikërisht për këtë doja të pyesja ty, ishte që kishe pasur një ndjekje qarti për Linda Rein. Ajo ka qenë një reagim në nerve sipër. Këtë duhet ta pranoj. Ka bëjë që më që me pjesëmarrje në Dance with Me diçka e tillë. Po, do të thon, për fat të keq, puntata e finales të madhe u bë me regjistrim për shkak të një angazhimi tjetër që kish, siç janë të gjitha televizionet, që është e mirë kuptueshme. Dhe normalisht mes nesh dijej që unë fitova. Dhe ajo këtë gjë e përdori kaq keq kundër meje. Dhe si gjë personale me ty se me produksionin e morën vesh që pati përplasje. Ajo ishte ajo në të vërtetë, nëse do jem realiste dhe e drejtë, ajo në të vërtetë e kishte me produksionin, por që dashi pa dashi më preku dhe mua në mënyrë direkte. Do të thënë, sepse nuk më la që ta shijoja atë fitoren që un punova për atë gjë, me thënë të drejtën, do të thënë jam përkushtuar deri në maksimum. Dhe ajo që un bëra ishte deri diku e gabuar. Me Eliona Pitarkën i ke rregulluar marrëdhëniet se kemi dhe komshi aty afërorë? Jo, nuk kam pasur asnjë lloj përplasje, edhe ajo që ka ndodhi ishte thjesht një përgjigje e sinqert nga ana ime.
që thjesht më tha kush nuk e meriton, dhe të paktën në atë lloj kasti që un e kam parë Elionën, me gjithë respektin, sepse kjo duhet theksuar që un me Elionën nuk kam asnjë lloj gjëje, madje nëse ka diçka që dua edhe ta përgëzoj, tani është dëshira për të ecur para, se në fund fundit të gjitha ne që nuk kemi pasur një profesion enkas për në televizion dhe kemi bërë këto hapa të drejt televizionit, për këtë jemi me shumë mund, me shumë punë, se na ungri dhe fustani mi Eliona që na bona. Dua ta përgëzoj për këtë gjë, por për mua nuk është në vendin e dur. Kjo është e gjitha. Okay. Ti lëm këto thashë theme dhe të më falni teleshikues të nderuar, po nuk po mundem do të rrim ashtu, kështu që unë për ty Xhensila kam përgatitur një pyetësor. Prezantuesja e he bëjmë skip të më kot në vend. Dgjoj, më shumë se sa prezantuesit, për mendimin tim janë formatet e gabuara. Dhe për shembull, Alesia është kaq e bukur, unë kam pasur vetë Misi, kaq e mirë, po që për shembull në vendin e saj mund të ishte dikush tjetër shumë herë më aft. Flas për Alesia Bamin. Kë nuk është okay si prezantuese në aty ku thua? Më duket sikur është në një kafe. Kjo është ideja, shumë e bukur është, domethënë për ato, po shumë e bukur, domethënë ka një portret. Unë kam pasur që 14 vjeç tek Miss Universe dhe e kam pa live në çdo lloj forme, të lyer, të palyer, por për aty nuk më duket dhe aq e denj. Politikani më seksi në vend. Seksi, më seksi. Që nuk do i thoje jo. A të një ma bret vështirë, së. Oke, okay, lëmë aty, më seksi. Më seksi. Më se, e dina kemi me stil kësho. Është kësho, gogja burë është. Personazhi më fake që duhet të heqë dorë një orë më parë nga showbizi shqiptar. Pse ti mendon që kanë një personazh real në showbiz? Në qëfë se ka një falsitet të pa masë, është pikërisht a Instagrami, që na ka marrë në qafë të gjithve, dhe përsa ko askush nga ne, përfshirë dhe veten, nuk del dhe thot, o vla, jam duke qarë, po plas, nuk më ka ecur kjo dit, më laj dashuri, dola keq në biznes, apo, dhe tregon vetëm që unë ha, pi, dal, bëj vetëm jetë mondane, aq më tepër për realitetin shqiptar, po thuaj se të gjithë. Do kishe dal nuk do tek protesta për teatrin kombëtar që të uli gjakrat. Në qoftë se zhveshja ime ndon ndimonte, ndoshta nuk do jo se gjunaft do të më rrohesh. Por një pjesë të mirë do ta kisha bërë. Dhe në qoftë se kjo do ndikonte në lumturinë e shqiptarëve do ta bëja. Dhe ta siguroj që në qofë se do më jepe një post drejtues, goxha i mirë, do kisha bërë një Shqipëri kaq të bukur, kaq të lumtur. Ndoshta edhe do ta kisha bërë çik të përdalë, se spara... Po të përdalë pse? Po ja si do të thoja, do lejohet plazhi nudo, do lejohet plazhi toples. Tani Xhensila Pere, ti do marrë celularin ti me që nuk kemi lek, nuk isha lek me vete për të printuar një kështu flet formati, dhe ke 4 personazhe, e shikon 1, 2, 3, 4, 5, jam 5 në fakt. Tani, çfarë do bëjmë ne për të sqaruar dhe për publiku, më dëgjoj me vëmendje. Ti këto 5 personazhe do i komentosh si të dojë kokra e qefit, por publiku nuk e merr vesh për cilën ose për cilin bëhet fjalë. Tani, por të bëjmë një mini shpjegim të vogël. Fillojmë personazhin numër 1. Është bër e njohur kot. Çfarë ke bër ti zonja po? Është pjesë, por për shkak vetëm fjalë pjesë. Tash i dal të vazhdoj unë, shik, tash i boll. E personazhi numër 1. Çfarë ke bër ti zonjë apo zotri për të qenë pjesë e showbizit shqiptar, se të hidhem. Çfarë ke bër? A mund të ma thuash që më merr kohën televizive mua dhe çdo kujt tjetër që e dëshiron dhe jep diçka nga vetja për të qenë aty ku është? Kaq kisha. Tani për të seruar me publikun, personazhi numër 2 është biznesmene, personazhi numër 2 është biznesmene. Ka shumë biznese, është moderatore. Çfarë mendon Xhensila Pere për personazhin numër 2? Një njeri me fat që ka takuar njerëzit e dur në kohën e dur, ka shfrytëzuar në maksimum kontaktet
edhe gjërat që ka pasur, dhe nuk është as pak njerëzore sa hiqet. Be fason gjithmonë. Personazhi numër 3 e lexon, besoj. Si mund ta përshkruajmë të moderatore? Ajo pyetja, si tash më kujtu, ajo pyetja kush është koti fare? Po, fiku, okay. Është kjo, personazhi numër 3? Po, po. Është moderatore tek topi kjo. Ku është mi? Te topi, po, te topi. Atëherë, personazhi numër 4, aktore humori. Po, jo detyrimisht duhet të bësh aktore humori. Ndro profesion, ndoshta të ecën më shumë. Vazhdojmë me personazhin numër 5 që ju akoma nuk e dini, por mund ta kuptoni se për kë bëhet fjalë. Personazhi numër 5 është përfshihet shpesh nëpër skandale, është gazetare dhe kaq. Gazetare dhe përfshihet shpesh në skandale, se po e tham dhe tjetër nuk kuptua. Sa të do doja të shpëndoli për pak. Ndonjëherë më duket nga frynera. Ndonjëherë më duket sikur ka një mendim që ja vlen ta lexosh, një shkrim që ja vlen ta lexosh. Për hirtë së vërtetës, un kam pasur një favor nga ky personazh, një mbështetje morale dhe mediatike, si para kamerave dhe jashtë kamerave, dhe un kam shumë vite pa e takuar, por nëse do ta takoja, për sa i përket asaj çështje do t'i thoja 1 milion herë faleminderit edhe pas shumë vitesh të tjera. Pjesa tjetër, siç më është mirënjohja, Absolutisht. Pjesa tjetër ashtu siç po ndodh me të gjithë shqiptarët tani, që po shkojmë të gjithë, domethënë po tregojmë dashur pa dashur, më vjen shumë keq ta them këtë gjë, por që po tregohemi pa shtyllë kurrizore dhe po shkojmë nga frynera dhe ku kemi benefitet, pa menduar për karakterin ton apo për atë personalitetin ton dhe sa mund ta cënojmë veten në bazë të këtyre zgjedhjeve që bëjmë. Nëse Lepera ishte e mrekullueshme, unë nuk di si të falenderoj që gjithë e kohë që u zbukurove, e hape telefonin më në fund, erdhe për intervist. Edhe këto syzet ja kam marrë operator. Të kësojeni pak sytë, dhe më thënë, se shiko sa e bukur është bërë sot. Të falenderoj shumë, të uroj shumë suksese dhe qofsh gjithmonë kaq shumë e çiltër sa je. Faleminderit shumë, po tani të reja jemi, 20 vjeç, kupton, kështu që avash me kalimin e moshës edhe ne do piqemi. MP.